Pavarësisht se argumentet ishin bindëse dhe të bazuara në fakte, shumica e parlamentit në Spanjë vendosi të mbyllë veshët për zërin e arsyes. Propozimi i Junts për Katalunja që qeveria të njohë pavarësinë e Kosovës nuk arriti të sigurojë një mbështetje të madhe, pasi opozita dhe pozita u bën bashkë. 293 deputet votuan kundër, 27 abstenuan dhe vetëm 25 ligjvënës e mbështetën thirrjen për të ndryshuar qasje dhe Spanja të mos rreshtojë më në të njëjtën tryezë me shtete si Rusia, Bielorusia apo Kina, që vlerësohen kundërshtare të Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Gjatë të martës, Partitë Baske dhe ato të Katalonjës u përplasën ashpër gjatë debatit të thirrur në Kongres për njohjen e Kosovës. Propozimi është bërë nga forca politike Junts për Katalunja dhe bazohet në faktin që Kosova është një shtet i sundimit të ligjit, i njohur nga 104 prej 193 shteteve anëtare të Kombeve të Bashkuara, dhe se Spanja me mos njohjen e saj po pengon politikat europiane dhe integrimin e Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Eduard Pujol Bonel nga Partia Katalana se kërkoi nga qeveria kryeministrit Pedro Sanchez të reflektoj dhe të ndryshoj qasjen pasi rasti Kosovës nuk është i njëjtë me atët Katalonjës dhe nuk do të përdoret politikisht. Duke mos njohur pavarësinë, Spanja po rreshtohet nga Putini i Rusisë, në nënvizoi ai. Mbështetja më e madhe erdhi nga Eskuera Republikana dhe Partia Baske, Euskal Herria Bildu, me deputetët e tyre që theksuan se pavarësia nuk u shpall për shkak të kapriços së kosovarëve, por sepse u lodhen nga politika gjenocidiale e Miloševićit, që donte Serbinë e Madhe. Spanja duket qesharake që nuk e njeh, tha Francesc Marc Alvaro Vidal. Partia Popullore në opozit akuzoi Partinë Katalanase se po përdor Kosovën për të arritur në pavarësinë e krahinës spanjolle. Obdolia Taboadela Alvarez, deputete partisë së kryeministrit Sanchez, tha se qeveria nuk do të ndryshoj qasjen për mosnjohjen e Kosovës, por vetëm do të vazhdoj mbështetjen për dialogun Prishtinë-Beograd dhe për paqen në Ballkanin Perëndimor.